Përshëndetje të nderuar. Rusia po përgatitet për një luftë të madhe me Evropën dhe ajo luftë mund të jetë shumë afër. Këto fjalë nuk janë të mia, por janë fjalë tekstuale të Andrei Kortunov, ish drejtor i përgjithshëm i Këshillit Rus për marrëdhënie ndërkombëtare, drejtor i tanishëm i Departamentit të politikës së jashtme amerikane dhe zëvendës drejtor i Institutit Rus për hulumtime strategjike. Ky person, i cili me analizat e tij ka bërë me dije paraprakish opinionet botërore se çfarë mund të ndodhë në të ardhmen, ka ligjëruar marrëdhëniet ndërkombëtare në disa universitete të njohura në Evropë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Kanada. Nëse i referohemi analizës së Andrei Kortunov, pra, që vjen si një paralajmërim rus dhe që pasqyron logjikën e frikshme të epokës evropiane, atëherë ne kuptojmë se Evropa gjendet para momenteve më kritike, nëse jo nga lufta e dytë botërore, atëherë nga përfundimi i luftës së ftohtë, po se po. Evropa po hyn në fazën më të frikshme, të nderuar jo nga kudo që po më dëgjoni, ku më nuk ka shpallje lufte zyrtare, por ka sabotime, ka sulme kibernetike, ka hedhje dron në teritoret e vendeve të tjera për shpionazh dhe bombardime, ka blokada detare, ka kërcënime bërthamore, armatosje masive në Evropë si asnjëherë më parë dhe detyrimisht ka një psikologji e përhapur publike për përgatitjen e domosdoshme për luftën kundër Rusisë. Në raportin e NATO-s të vitit 2025, thuhet tekstualisht se Rusia ka vazhduar veprimet armiqësore, kibernetike dhe hibride kundër aleatëve dhe ka shkelur hapësirën ajrore të disa vendeve anëtare të NATO-s me 10 herë. Do të mundohem në këtë video sot pra që të përmendi ca pika të cilat paralajmërojnë rrezikun i cili po sillet mbi qiellin e Evropës. 1. Pas vitit 1991, Evropa filloi të jetoj me bindjen se lufta kontinentale ishte e pamundur dhe se nuk do të ndodhte më. Megjithatë, lufta në Ukrainë e shkatërroi këtë iluzion të rrajshëm që ishte ngulitur në kokën e evropiane. Tani kemi një kontinent që po riarmatoset deri në dhëmb dhe me një shpejtësi marramense. SIPRI raporton se në vitin 2025 shpenzimet ushtarake të antarëve të Bashkimit Evropian, që janë anëtare të NATO-s, arrin në 559 miliard dollar, vetëm për një vit, ndërsa Gjermania ka rritur shpenzimet me 24% dhe kështu ka kaluar pragun e 2% të GDP-s për herë të parë që nga vitin 1982. Kjo dënë të thotë se Evropa po kalon nga kriza, nga logjika e sigurisë në ambrellën evropiane në logjikën e vetë mbrojtjes strategjike e detyrueshme në ballafaqim me Rusinë. Rreziku i këtij ndryshimi apo tranzicioni është sepse po ndodh në një kohë kur Rusia po ndjehet vazhdimisht e rrezikuar dhe e rrethuar, kur Ukraina mbetet fushë betejë tepër e rëndë, e kushtueshme dhe
e rrezikshme për Evropën në raport me Rusinë dhe natyrisht kur SBA-ja apo në SBA mund të ketë tundje dhe lëkundje politike të brendshme dhe qëndrime e aktivizime krejtësisht të ndryshme në diplomacinë e saj. Kështu që vendet evropiane ende kanë një doktrinë të përbashkët ushtarake me SBA-n, por që ajo me sa shihet do të përfundoj së shpejti. Pika e parë e ndezjes së një lufte të mundshme midis Evropës dhe Rusisë natyrisht se është Kaliningradi dhe koridori Suwalki. Se çfarë është Kaliningradi, unë e kam shpjeguar në një video të tërë, kur atëherë flisja dhe shpjegoja këto rreziqet, luftën e Ukrainës me Rusinë dhe anasjelltas, si dhe refleksionet e saj e kësaj lufte në kontinentin e Evropës mbase edhe tek ne. Gjatë gjithë atyre shpjegimeve jam munduar që të jem në vijen apo brenda binarëve të mundshmërisë së fillimit të luftës, pa bërë egzagerime, pa bërë paralajmërime konspiracionistësh, pa ndjell frikë e shqetësim tek ata të cilët më dëgjojnë, por gjithnjë duke i lexuar faktet në teren, bazuar në ato lexime të mëparshme dhe shikuar ecurit e 12 muajve të fundit brenda Evropës, sidomos në rrafshet ushtarake, në energjetik dhe në përgatitjet e mundshme të në ballafaqim me Rusinë, sikur edhe Kurtanov, edhe analistë tjerë. Pra edhe unë mendoj tani se Evropa vërtet është para një sfide ndër më të mëdhat në 35 vjetët e fundit. Këto, teksa e përmendi Kaliningradin, nuk do të bëj analiza të thella siç i kam shpjeguar në atë video, por vetëm sa për të tërhequr vërejtjen tek ju dhe për ta kuptuar rrezikun me të cilën tani po ballafaqohet dhe mund të ballafaqohet edhe më shumë Evropa. Kaliningradi, miq, është një enklav ruse brenda Evropës midis Polonisë dhe Lituanisë. Kur e shën në hartë, duket sikur me qenë një pjesë e Kosovës diku andej përtej Slovenisë. Por që Kaliningradi është pelgu i armëve, kokave bërthamore ruse, të cilat Rusia i ka vendosur aty, sikur likurën e ujkut mbi kokën e qengjet, që të mos lejoj qengje të rritet, zhvillohet apo të jetoj i qetë, pa e shikuar lëkurën e ujkut mbi kokën e tij. Për Rusinë, Kaliningradi është pika më strategjike ushtarake në zemër të vendeve të NATO-s, ndërsa për NATO-n është një kërcënim i përhershëm mbi Baltikun dhe mbi kontinentin e Evropës në përgjithësi. E përmenda edhe koridorin Suwalki. Është 65 kilometra ndërmjet Polonisë dhe Lituanisë dhe është lidhja toksore e vendeve baltike me pjesët e tjera të NATO-s. Nëse tani Rusia në koordinim me Bielorusin do të mbyllte eventualisht këtë koridor, Estonia, Lituania dhe Letonia do të izoloheshin tokësisht me tokë nga alianca, ndërsa aliancës së NATO-s do t'i pamundësohej që të vepronte nëpërmes tokës në pjesën veriore të saj. Ky skenar i mundshëm i një lufte që pritet të ndodhë midis Evropës dhe Rusisë
është skenari më klasik i qëtij konflikti të parashikuar. Dhe kjo natyrisht mund të ndikoj apo rezultoj në ndonjë incident kufitar atje, në ndonjë krizë të re më falni, rreth Kaliningradit, në ndonjë blokad transporti që do t'i dëmtonte shumë vendet evropiane, ose në ndonjë operacion, të them në thojza i kufizuar rus, sa për të testuar nenin 5 të NATO-s. E nenin 5 të NATO-s e dini ju dhe e kam shpjeguar radhazi në për këtë video. Rreziku pra më i madh nuk është pushtimi në këtë rast, por është dilema politike. A do të përgjigjej NATO më njëherë me forcë të plot që posedon kundër Rusisë, apo do të hynte, do të detyrohej të hynte në negociata për të shmangur luftën bërthamore, e cila tani më është bërë rrezik permanent, jo vetëm në kontinentin e Evropës, por në shumë vende të botës, aq më shumë në lindjen e mesme, në Babul Mandab dhe në vende ku janë interesa vitale strategjike për ekonominë kineze dhe për sigurinë kombëtare të Kinës. Pika e dytë nevralgjike që mund të sjell rrezikun potencial në një rrezik faktik është natyrisht ajo që quhet flota në hije ruse në detin Baltik. Deti Baltik është bërë një nga zonat më të rrezikshme të Evropës sot. Të nderuar miq, siç edhe jeni mësuar me këto videot e mia, po mundohem të bëj një analizë gjithëpërfshirëse, pa tone e akustik friksuese, por që janë shtrim para juve këto i paralajmërimeve të analistëve të ndryshëm, të cilët nga përsa afërmi merren me rrezikun e mundshëm të fillimit të një lufte midis Evropës dhe Rusisë. Po kthehem. Deti Baltik sot është bërë njëra nga zonat më të rrezikshme të Evropës. Arsyen po ju tregoj. Aty përzihen interesat detare, energjetike, ushtarake dhe tregtare të Rusisë dhe të shumë vendeve të Evropës, detyrimisht të NATO-s. Perëndimi po e shton presionin mbi qatë flotën në hije ruse që sillet dhe vazhdon të akomodohet edhe me fuqishëm dhe me armë bërthamore në anijet e saj në detin Baltik. Anijet që përdoren të tjera për transportin e naftës dhe natyrisht përpjekjet e Rusisë që ta përdor detin Baltik si një vend transferi të produkteve të saj, të naftës dhe gazit, në kohën kur ajo është duke përjetuar një embargo për shkak të luftës në Ukrainë. Perëndimi në këtë rast po e shton presionin edhe më tutje, ndërsa shtetet bregdetare evropiane po kalojnë nga kontrollet simbolike të deritanishme drejt zbatimit të një kontrolli të qëndrueshëm dhe drejt zbatimit të ligjeve detare të kohërave të luftës kundrej flotës dhe anijeve ruse. Në këtë rast, mund të shpërthej, kjo pika e tretë që po e trajtoj, mund të shpërthej ndonjë ndalim anijeje, e cila bart materiale të rrezikshme dhe prek në zemër interesin e Kremlinit, mund të ndodhë ndonjë përplasje detare, ndonjë sulm ndaj ndonjë kabloje nën ujore në Baltik atje, ose ndonjë incident me nëndetse bërthamore që mund të kthejnë
krizën e tanishme evropiano-ruse në një konflikt të hapur. Sabotimi i kablove dhe tubacioneve nën-ujore në Baltik dhe në Arktik është bërë kërcënim i rregullt në mjedisin e sigurisë në Evropë dhe në gjithë botën. Një pikë tjetër me rëndësi që mund të ndjell, po e ndjell dhe mund të nisë luftën, është edhe lufta hibride, sabotimi dhe ajo që quhet zona gri. Rreziku më i madh sot nuk është domosdoshmërisht tanku rus që kalon kufit dhe futet në vendet evropiane anëtare të NATO-s. Por rreziku më i madh se kjo është një seri sulmesh që nuk arrin pragun formal të luftës, por që në fakt dëmët e këtyre sulmeve janë po aq të dëmshme për Evropën sa një luftë frontale midis Evropës dhe Rusisë. Cilat janë ato? Sabotimi i hekurudhave, zjarrvënia në përqendra të ndjeshme energjetike, sulme ndaj aeroporteve, ndërprerje të energjisë, natyrisht sulme kibernetike, dëron mbi infrastruktura kritike dhe dezinformime për destabilizime politike në vendet evropiane, dezinformime këto të cilat Rusia i ka intensifikuar në mas të frikshme, sidomos në rajonin e Ballkanit, e rrjedhimisht edhe hapësira jon shqiptare nuk ka mbetër imune ndaj këtyre dezinformimeve që i hap Rusia. Duke përdor kanalet e saj këto, e kanalet të cilat më pastaj disa media në Kosovë, me vetëdije apo pa vetëdije, qëllimshëm apo pa qëllimshëm, si akter bashkëpunus me interesat ruse apo nga budalakia e tyre, marrin lajme nga ndej, i bëjnë short apo i përkthejnë copy-paste, i përkthejnë në gjuhën shqipe dhe i botojnë në për portale e qebesa, edhe i trajtojnë shumë herë edhe në për media dhe debatet televizive këtu në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Me 6 maj të vitit 2026, shërbimi polak i sigurisë para lajmëron se Rusia po kalon nga një gjendje rekruçmërie e lirë dhe e qetë në një format të ri që po prek dhe nxit qelizat profesionale, militante dhe të ndryshme në teritorin e Polonisë. Kështu që duke sabotuar shumë pika strategjike brenda Polonisë, ajo veç ka nis sulmet e saj ndaj teritorit të Evropës. Nga fillimi i luftës në Ukrainë, zyrtar perëndimor të ndjeshëm, jo njerëz shkado, kanë përmendur mbi 150 incidente sabotuese që i ka bërë Rusia në përvendet të ndryshme të Evropës, e sidomos në Poloni. Është një pyetje që shtrohet herë në analizat të marrëdhënieve ndërkombëtare, teksa jemi të folë për sabotimin. Kur një sabotim bëhet akt lufte? Kur konsiderohet luftë? Nëse një sulm kibernetik rrezon rrjetin energjetik të një vendi antar i NATO-s, a aktivizohet neni 5 apo jo? Nëse një sabotim hekurëdhor, vret, tazom, civil,
në Poloni apo Gjermani, dhe aty ka gisht Rusia, a konsiderohet kjo luft apo jo? Pikërisht, këto zona gri si shquhen në marrëdhënie ndërkombëtare janë vende ku mund dhe pritet të nis luftë midis Evropës dhe Rusisë. Një pikë e rëndësishme tjetër është Bielorusia, që është shndruar në një zgjatim strategjik i Rusisë kundrejt Evropës. Bielorusia nuk është më vetëm aleate e Rusisë, por në aspektin strategjik është bërë thellësi operative e Moskës kundrejt Evropës. Ajo e ofron presionin rus të Polonia, të Lituania dhe të Ukraina. Çdo krizë në kufirin bieloruso-polak dhe bieloruso-lituanes mund të marrë dimensionin e rrezikut ndaj të cilit NATO do të detyrohet të reagojë. Kështu, ajo që po shihet në teren dhe që po shkruhet në analizat të ndjeshme nga ekspert që merren me kontinentin e Evropës dhe Rusisë, aktivitetet e shtuara ushtarake ruse brenda Bielorusisë po përfshin ndërtimin e rrugëve drejt kufirit të Ukrainës dhe pozicione të reja artillerie që kanë rritur në fakt shqetësimin e vendeve evropiane si shenja paralajmërimi të një përgatitje të luftës së Rusisë kundër Evropës. Kjo e bën Bielorusin një lloj fitili rezerv në raport me luftën e tanishme në Ukrainë. Moska pra mund të përdor Bielorusin dhe gjithë atë që është duke vepruar aty për presion, pa e paraqitur me njëherë si sulm të drejt për drejt të Rusisë kundrej vendeve të NATO-s. Një pikë tjetër e rrezikshme që sa po shkon e po merr një formë edhe më të frikshme është çështja e Transnistrisë dhe e Moldavisë. Ju ka ra me lexue sigurisht e me dëgjue për Transnistrin se për çfarë është fjala. Transnistria është një pikë tjetër e ngrirë me potencial lufte që mund të shkrihet nga zjarri i luftës nëse fillon aty. Është një pikë e ngrirë sot, por mund të shkrijë zjarri i luftës. Transnistria është një rajon separatist pro-rus brenda teritorit Moldav, me prani ruse dhe me rëndësi strategjike pranë Ukrainës. Një gjë të tillë Rusia ka dëshiruar që ta bëjë edhe me Serbinë. Në raport me Kosovën natyrisht NATO-n këto, forcat e KFOR-it të NATO-s, me Hungarinë dhe me Romaninë. Se a nuk ka ndodhur kjo për shkak të kërcënimeve të drejt për drejta të shëbave, që të mos veproj diçka të ngjashme në Serbi, apo për shkak të ndonjë interesi tjetër nuk e di, por ajo që e di 100% është se Rusia, Putini, ka tentuar disa herë që me Vučićin të bëjë të njëjtën atë që e ka bërë në Transnistri. Nëse Moldavia, në syrin e Rusisë, nëse Moldavia afrohet edhe më shumë me BE-n, e sidomos me NATO-n, ose nëse Rusia kërkon të hap një front të ri presionim ndaj Ukrainës jug perëndimore, atëherë Transnistria do të jetë pika e shpërthimit që do të mbërrijë shumë shpejt
drejt Evropës, në Çeki, në Slovaki, në Hungari, e mbase edhe në Rumani dhe teritorin e Ballkanit. Rreziku në këtë pikë nuk është vetëm lokal por është një krizë që Moldavin, përveç që do ta përfshijë në një luftë të hapur, do të kyçet në të edhe Romania, e cila është antare e NATO-s, dhe sapo një vend antar i NATO-s ndjen rrezikun direkt konflikti del nga korniza e deritanishme si që është Ukrainë-Rusi dhe bëhet një krizë apo një luftë e mundshme evropiane. Një tjetër pikë me rrezikshmëri të madhe për luftën e mundshme për të cilën po flas, është edhe Arktiku dhe deti Barents. Me vëmendje që to, miq, punën e Arktikut. Arktiku sot është fronti më i rrezikshëm, por i heshtur i së ardhmës midis NATO-s, Evropës dhe Rusisë në anën tjetër. Përse? Për shkak të shkrirjes së akullit, që po hapen rrugë detare të reja në botë, burime energjetike të reja të pashtershme dhe natyrisht zona të reja rivaliteti ushtarak midis Perëndimit, Evropës më saktësisht dhe Republikës së Federatës së Rusisë. Rusia ka kapacitete strategjike dhe interesa shumë të thella dhe të mëdha në Arktik. NATO, në anën tjetër, po e rrit vëmendjen ditë e më shumë pas antarësimit të Finlandës dhe Suedisë në NATO. Andaj, një incident sa do pak i vogël pranë Svalbardit dhe detit Barents në veri, pranë kablove nën ujore apo bazave veriore të NATO-s në veri të globit, mund të ketë pasoja të pa parashikueshme ndër më të mëdhat deri më tani midis Evropës dhe Rusisë. Përse e përdori këtë tokë fjalësh ndër më të rrezikshmet? Për shkak se interesat ruse e në anën tjetër evropiane dhe amerikane në Arktik janë duke u bërë vitale për të ardhmet e tyre strategjike. Britania e Madhe para pak ditësh ka njoftuar krijimin e një force të përbashkët detare me 9 vende evropiane në kuadër të asaj që quhet JEF-it, duke e pranuar Rusinë dhe duke deklaruar botërisht se Rusia është rreziku më i madh kryesor në hapësiren veriore detare, që është pika më strategjike për momentin e Evropës dhe e NATO-s në përgjithësi. Kjo qasje dhe ky veprim, kjo iniciativë e Britanisë tregon se Evropa veriore nuk shihet më si periferi, siç është pa deri para ardhjes së Trumpit në shtëpinë e bardhë, por si një vijë e parë strategjike, nga ku mbrohet edhe Brukseli brenda Evropës. Një pikë e rrezikshme tjetër janë dronët, përdorimi i dronëve, i raketave dhe gabimeve teknike ushtarake që mund të ndodhin padashtas, por që pasoja do të jetë tragjike. Jetojmë në epokën e dronëve, janë shndruar edhe në objekte lojrash midis njerëzve, qytetarëve të botës. Në epokën e dronëve, lufta, me sa po shihet, mund të nisë edhe nga ndonjë gabim i vogël. Një dron tazami e kalon kufirin, incizon diçka, hedh një bombë adej, apo hedhja e një rakete
ruse, qoftë edhe gabimisht, që bie në teritorin e NATO-s, një avion vazhgues rus që futet në teritorin në hapësirën ajrore të NATO-s, e që NATO e konsideron atak, ose një radar që keq interpreton objektivin e raketave dronëve rus, dhe të cilat raketa e dron mund të bijejnë në caqe të ndjeshme strategjike të vendeve evropiane antare të NATO-s. Të gjitha këto mund të krijojnë një peisazh të jashtëzakonshëm nga rrezikshmëria, jo vetëm të jashtëzakonshme politike, por edhe ushtarake. Në rast të këtij, NATO botërisht ka deklaruar se çfarëdo që ndodh, njëra nga këto pika nëse ndodh, NATO do ta konsideron se Rusia e ka sulmuar frontalisht aleancën e NATO-s. Pra, rreziku i sotëm është sepse koha e vendimmarrjes është shumë e shkurt. Në luftën e ftohtë të zami, palët kanë pas mekanizma analizues, komunikimi, doktrina të stabilizuara dhe kujdes të madh ndaj çdo akti të rrezikshëm që mund ta ndërmarrin. Mirë po, sot kemi shumë aktorë të cilët janë futur në luftë. Jo vetëm 2 që kanë qenë gjatë kohës së luftës së ftohtë. Kemi një teknologji autonome, ku edhe shteti më i dobët mund të bëj dëmin e një shteti shumë të madh. Kemi propagandë të përhapur dhe keq përdorur në rrjetet sociale. Po jetojmë në kohën e internetit dhe natyrisht kemi presion publik të papar deri më tani. Natyrisht fal rrjeteve sociale dhe mundësisë që çdo të marri, të qetë një lajm, një propagandë, dhe ajo befas të përhapët dhe të mirët si serioz. Pra, një gabim teknik mund të interpretohet si një sulm i qëllimshëm, e që ky sulm pastaj si i qëllimshëm të merret si alibi dhe arsye për nisjen e luftës. Pika tjetër shumë e ndjeshme dhe e rrezikshme është edhe lufta kjo Ukraina si luftë e papërfunduar evropiane. Nëse ju pyet dikush cila punë të cilën e ka bërë SBA-ja në raport me Evropën që e ka dëmtuar Evropën më shumë se çdo gjë tjetër. Po ju përgjigjem me njëre. Nisja e luftës në Ukrainë, nxitja e Ukrainës dhe pruarja e punës deri aty, sa Rusia të intervenoj në Ukrainë. Gjë që unë mendoj ka mund të tejkalohet, ka mund të parandalohet një gjë e tillë, sidomos pas luftës së vitit 2013, apo invadimit, konfiskimit, marrjes së Krimes. Lufta në Ukrainë miq është qendra e të gjitha krizave të tanishme midis Evropës dhe Rusisë. Këto 2 pjesë i ka kthyer mbrapa, nëse jo për shumë dekada, për 2 dekada po, ekonomikisht, strategjikisht, i ka detyruar SBA-ja, të them, jo kushtimisht, por SBA-ja, që t'i kthehen riarmatimit vendet evropiane në përmasa sa është duke bërë Gjermania dhe vendet e tjera. Po mos të ishte ky rrezik dhe kjo rrezikshmëri,
ato sasi qindra miliardë e triliona dollar do të përdoreshin në zhvillime industriale, teknologjike, të IT-s sidomos dhe për mirëqenjen sociale. Për të parandaluar ky hov i Rusisë, i Evropës, më falni, Evropa detyrohet, mos ta them detyrohet të kyçet në një luftë. Nëse jo deri më tani në mënyrë frontale, me investime e harxhime enorme, më të mëdhajat që nga lufta e dytë botërore, nëse nuk e keni ditur. Pra, lufta e Ukrainës si një qendër e krizave më të mëdha evropiane e ka sjell Evropën para aktit të kryer ku nëse fiton Rusia shumë, Evropa lindore e pastaj e gjithë Evropa do të ndjehet e rrezikuar. Nëse Rusia humb shumë, Kremlini mund të egërsohet dhe ta përshkallëzoj luftën në teritore tjera. Nëse lufta zgjatet, vendet evropiane janë duke u lodhur ditë e më shumë, e nëse mbështetja amerikane lëkundet apo ndërpritet, Evropa do të detyrohet ta marrë barrën, të gjithë barrën e luftës, që do të ishte një grusht aq i rënd, sikur të ishte në një luftë frontale me Federatën Ruse. Sulmet ukrainase ndaj porteve, infrastrukturës dhe objekteve të ndjeshme ruse përfshirë raportimet për goditje në portin e Primorskit dhe Novoroskit e kanë dhënë një shenjë se tani më lufta midis Evropës, apo të them Ukrainës dhe Rusisë, po zhvendoset gjithnjë e më shumë drejt infrastrukturës energjetike dhe detare, që i bie se Evropa tërthorazi indirekt do të jetë e atakuara më e madhe dhe më e rrezikshme në konfrontimin amerikano-rus. Sa më shumë lufta që prek naftën, tani e tutje, e kemi lindjen e mesme, e kemi rastin e Iranit tani, në të cilin janë kyç të gjitha forcat e botës, sepse çdo cep i botës është prek. Po kthehem, sa më shumë që lufta e sotshme prek naftën, portet, në rastin konkret, detin Baltik dhe detin e Zi, aq më shumë do të rritet mundësia e përplasjes indirekte, fillimisht mes interesave evropiane në raport me Rusin dhe nesër direkte midis kontinentit të Evropës, rrjedhimisht NATO-s me Rusin. Dhe, sipas asaj që unë e shoh, pika më e rrezikshme e një lufte midis Evropës dhe 38 minuta të kam bo, pika më e rrezikshme e një lufte midis Evropës dhe Rusisë është përshkallëzimi bërthamor. Unë mendoj, përsa e kam përcjell dhe e kuptoj këtë luftë dhe këtë rrezik që po troket në dyert e Evropës sonë, në dyert tona. Një luftë e mundshme konvencionale mes Rusisë dhe Evropës vështirë se do të mbetet më luftë konvencionale. Për shkak se Rusia e ka doktrinën e saj, mbi të cilën qëndron me sy hapur, ku armët bërthamore, taktike, mund të përdoren si fuqi ruse për të friksuar Evropën
dhe për të parandaluar çfarëdo bashkimi të mundshëm tjetër midis forcave ushtarake evropiane kundër Rusisë. NATO nuk mund të lejoj në anën tjetër humbjen strategjike të vendeve baltike apo të Polonisë pa e humbur fillimisht besimin deri në themel në të cilën NATO e kanë vendet dhe kombet evropiane. Dhe pikërisht që të del një paradoks fatal para neve këtu. Se cila palë Evropë-Rusi, Perëndim Rusi, dëshiron ta bind tjetrën se është serioze, por sa më shumë që po e bind njëra palë tjetrën, aq më shumë po e shtyn njëra tjetrën drejt frikës ekzistenciale. Dhe e keqja më e madhe e kësaj të vërtete, por paradoksale është se në politikën bërthamore, frika ekzistenciale është armiku më i madh i racionalitetit që përdoret dhe duhet të përdoret në parandalimin e luftrave bërthamore. Evropa nuk është në luftë të drejt për drejt në kuptimin klasik, por është në një proces të rrezikshëm para një lufte tepër të madhe. Shihen gjithandej armatosje masive, luftë hibride, sabotime, përplasje herher detare, kriza energjetike që po marrin vend, dobësimi i rendit diplomatik në botë, prishja e aleancave dhe marrëveshjeve të deri më tanishme që kanë ekzistuar midis shëbave dhe vendeve të tjera, do të mbesin të vlefshme, vetëm marrëveshjet në të cilat SBA-ja ka ende interesa kritike, por në asnjë mënyrë marrëveshjet të cilat kanë dalë si rezultat i respektimit të ligjeve ndërkombëtare dhe të aleancave, asociacioneve dhe organizatave ndërkombëtare të cilat janë krijuar që me fillimin e pas luftës së dytë botërore, nëpërmes kohës së luftës së ftohtë, në kohën e globalizmit e deri me ardhjen e Donald Trump, në periudhën e dytë, sidomos në periudhën e dytë në shtëpinë e bardhë. Pra, këta faktorë kanë krijuar një farë psikologjie publike të frikës tek popujt dhe e cila frikë ka imponuar qarqet politike, qeveritare dhe diplomatike evropiane të ndërmarrin hapat të cilat pas vitit 1990 ishte filluar të mendohej se Evropa e ka lënë luftën në historinë e saj dhe se ky kontinent më nuk do të ballafaqohet me ndonjë armik kundër të cilit do të dohej të investoheshin e harxhoheshin me triliona dollar. Lufta në këtë rast nuk është e pashmangshme, por mundësia e saj nuk është më vetëm fantazi, iluzion, por është diçka që po shihet dhe po shihet me syt e ballit dhe po preket me duart dhe lëkurën e evropianëve. Fillimisht në rrafshet ekonomike, industriale, shëndetësore dhe natyrisht ushtarake dhe jetike në përgjithësi. Lufta e parë botërore, miq, ka pas shpërthyer në korrik të vitit 1914, duke sjellë katastrofa dhe vdekje të panumërta dhe që pati rezultuar në shkatrimin e rendit botëror të kaluar dhe fillimin e rendit të ri. Njëjtë kështu, edhe lufta e dytë botërore pati nisë si pasojë e përfundimit të atij rendit të kaluar dhe fillimin
e rendit të ri botëror. Edhe tani, rreziku më i madh sot nuk është se Rusia dhe Evropa duan patjetër luftë, por rreziku më i madh është se të dyjat po përgatiten për luftë. Po sillen sikur lufta do të vijë nesër dhe historia na mëson nga lufta e parë botërore dhe nga lufta e dytë botërore se kur shtetet përgatiten për një luftë në thojza të pamundur, ajo një ditë me patjetër do të jetë tragjikisht e mundur. Natën e mirë.